mësim, dua ta filloj me dy pyetje. A keni menduar ndonjëherë se pse pemët dhe perimet në përgjithësi, të cilat i shohim në tregjet tona, duken shumë bukur? Janë të mëdha, duken të freskëta, ngjyrën e kanë shumë të mirë, pra duken shumë atraktive. Shumë më atraktive në krahasim me ato të cilat i kultivojmë ne në bahçet tona, në oborret tona. Ato në kopshtet tona janë pak më të vogla, ngjyra është pak më e zbehtë, ndoshta edhe nuk duken ku më ditë sa bukur. Do të thonë, kjo është pyetja e parë. Edhe pyetja e dytë, a i keni menduar ndonjëherë se pse pemët dhe perimet, të cilat i blejmë në tregjet tona, përkundër faktit që duken shumë bukur, nuk e kanë shijen e njajtë me pemët dhe perimet të cilat ne i kultivojmë në përkopshtet tona. Edhe përkundër faktit që ato të blera duken shumë bukur, mirë po shija e atyre nuk krahasohet me shijen e këtyre që ne i kultivojmë vetë. Pra, këtyre dy pyetjeve dhe shumë pyetjeve tjera të ngjashme, do të tentojmë të japim përgjigje në këtë mësim të cilin do ta diskutojmë në vazhdim. Pra, do të mësojmë për bioteknologjinë. Aplikimet e bioteknologjisë. Ne në këtë kapitull do të mësojmë për bioteknologjinë. Konkretisht do të mësojmë se çka është bioteknologjia, ku gjend zbatim bioteknologjia si pjesë e biologjisë dhe cila është rëndësia e saj në jetën e përditshme të njeriut. Konkretisht, rreth viteve të 70-ta të shekullit 20, në fushën e kërkimeve gjenetike u bën zbulime shumë të rëndësishme shkencore. Zbulimi enzimeve të restrikcionit hapi rrugën e teknologjisë së ADN-s rekombinante. Ky zbulim ka zhvilluar më tej bioteknologjinë moderne, e cila ka filluar të pushtojë sfera të shumta në fushën e shëndetësisë, për shembull, ku zbatimi i bioteknologjisë bëhet në prodhimin e antibiotikëve, në prodhimin e vakcinave, në prodhimin e lëndëve antivirale e të tjera. Pastaj bioteknologjia ka gjetë zbatim edhe në botën shtazore, si për shembull prodhimin e ushqimeve për kafshët, hormonet e rritjes, varnat për mjekimin e kafshëve, po ashtu bioteknologjia ka gjetë zbatim edhe në industrinë ushqimore, ku bëhen ndërhyrje të ndryshme në produktet ushqimore, si ato bimore, po ashtu edhe ato shtazore. Pastaj, bioteknologjia ka gjetë zbatim të gjërë edhe në mbrojtjen e mjedisit nga ndotja, po ashtu ka gjetë zbatim të gjërë edhe në bujqësi. Pra, po e shohim se, me zhvillimin e teknologjisë rekombinante të ADN-s, është hapur një lëmije re, një rrugë re e inxhinieringut gjenetik, e cila i ka pushtuar të gjitha sferat e jetës së njerëzit. Zhvillimi i bioteknologjisë. Ç'është bioteknologjia? Bioteknologjia është fusha e biologjisë së aplikuar që studion veprimtarinë e qelizave shtazore, bimore dhe të mikrogjallësave për të prodhuar produkte të ndryshme të nevojshme për njeriu. Edhe pse termi bioteknologji ka filluar të përdoret në kohërt e fundit, njeriu metodat e bioteknologjisë i ka zbatuar që nga lashtësia, si për shembull trëndafilat që i kemi në bahçe, qenë të zbutur në oborrin e shtëpisë, nuk kanë ekzistuar para 10.000 viteve. Të gjitha këto janë përfituar me anë të seleksionimit artificial apo përzgjedhjes artificiale të cilën e ka bërë njeriu. Për shembull, njeriu ka kryqëzuar në mes veti individ të njëjtit lloj për të përfituar pasardhës me tipare të cilat ai ka dëshiruar. Për shembull, në rastin konkret të trëndafilat, ka bërë kryqëzimin në mes të trëndafilave të ngjyrave të ndryshme dhe të aromave të ndryshme për të përfituar trëndafilat të cilat ai ka dëshiruar, apo i ka përfituar qente vegjël në vend të atyre të mdhej. Veprimtari bioteknologjike është vërejtur se mund të shfaqen edhe mikrogjallësat, konkretisht bakterjet. Është vërejtur se bakterjet e bëjnë fermentimin e sheqerit në alkohol. Në vitet 6000 para erës sonë, babilonasit e kanë bërë konservimin e ushqimit,
që gjithashtu është pjesë e bioteknologjisë. Pra, babilonasit e kanë përfituar verën, e kanë përfituar djathin, bukën, kosin e tjera dhe të gjitha këto e kanë bërë me anë të konzervimit të ushqimit. Aftësia e gjallësave për të realizuar procesin e fermentimit, pra shëndrimit të sheqerit në alkohol, u demonstrua nga shkencëtari Louis Pasteur rreth viteve 1800. Më vonë, nga myshet dhe nga bakterjet u prodhuan antibiotikët për të shëruar smundjet të ndryshme infektive. Pra, përmirësimi i racave të kafshëve dhe variateteve të bimëve nga njeriu, si dhe përdorimi i mikrogjallësave për të prodhuar pije dhe ushqime, mund të konsiderohen si forma më të thjeshta të bioteknologjisë. Bioteknologjitë. Bioteknologjitë janë teknika të manipulimit të gjallësave që kanë si synim të përmirësojnë tipare të bimëve, kafshëve dhe mikrogjallësave për qëllime praktike në të gjitha fushat si në mjekësi, bujqësi, farmaci, blegtori, si dhe në industrinë e ushqimit. Bioteknologjia e sotme. Në një fshat të vogël afrikan, një vajzë u smur nga një infekcion i cilët të cilin faktikisht e shkaktoi bakteria Neisseria meningitidis, e cila faktikisht e shkaktonte meningjitin dhe dëmtonte trurin. Vajza pati temperaturë të lartë dhe paraqitje të konvulsioneve dhe si pasojë kësaj pas një jave ajo ndroi jetë. Ndërkohë, vllau i saj u vakcinua kundër meningjitit. Mirë po, përgaditja e vakcinës u bë në mënyrë paksa të çuditshme, sepse në fruta që ai hante, konkretisht në banane, u fut përmbajtja e vakcinës që e mbronte nga smundja. Kështu që frutat e bananës u përdoren si vakcina orale për fëmijët. Kjo gjë e lehtësoi shumë punën e punonjësve të shëndetësisë. Bioteknologjitë moderne. Çfarë kanë të re bioteknologjitë moderne? Pra, bioteknologjitë moderne kanë arritur që t'i kalojnë pengesat gjenetike në mes të individve të llojeve të ndryshme. Çka nuk kupton kjo? Derisa bioteknologjitë tradicionale bënin kryqëzimin në mes të individve të llojit të njëjtë, bioteknologjitë moderne mund të bëjnë edhe kryqëzimin në mes të llojeve të ndryshme, të cilat edhe nuk janë të afërta gjenetikisht. Për shembull, rastin konkret e kemi këtu, ku paraqitet në mes të kryqëzimi në mes të individve të llojeve të ndryshme. Në vitet e 70-ta të shekullit 20, duke manipuluar me ADN-n me teknikat e inxhinierisë gjenetike, biologët kanë zbuluar se si ta izolojnë një gen, si të bëjnë kopje në atë geni dhe si ta fusin atë gen në një organizëm tjetër, edhe nëse janë gjenetikisht shumë larg njëri tjetrit. Pra, inxhinieria gjenetike gjen zbatim në fusha nga më të ndryshmet, si për shembull në industrinë ushqimore, në drejtësi, për shembull në përcaktimin e atësisë së fëmisë, apo për identifikimin e fajtorëve të krimit, mandej në farmaci për prodhimin e barnave, kështu mund të prodhohet insulina për diabetikët, apo të prodhohet faktori 8 i koagulimit të gjakut për personat të cilët vuajnë nga hemofilia. Madje, edhe kanë prodhuar detergjente të cilat bëjnë largimin e njollave të fuqishme. Pra, bioteknologjia moderne, e ngritur mbi përvojën e bioteknologjisë tradicionale, mundsoi përdorimin e proceseve biologjike edhe në industri. Praktikisht, tash ajo është partnere edhe me teknologjinë kimike dhe atë mekanike. E gjithë kjo është e mundur në saj të njohjes së strukturës së ADN-s dhe universalitetit të kodit gjenetik. Do me thënë se të gjitha gjallësa nga pikpamja gjenetike flasin të njëjtën gjuhë. Zbatimet e bioteknologjisë. Do të shohim tash një nga një sferat se ku mund të gjej zbatim bioteknologjia. Mas pari do të shqyrtojmë zbatimin e bioteknologjisë në mjekësi. Pra, ku mund të përdoret, apo për çka mund të përdoret bioteknologjia në mjekësi? Me anë të bioteknologjisë në mjekësi mund të bëhet prodhimi i lëndëve kuruese, diagnostifikimi i smundjeve gjenetike, kurimi i smundjeve trashëguese, si për shembull duke zëvendësuar genet me defekte me gene normale.
Bioteknologjia ndihmon në prodhimin e hormoneve kuruese. Hapi më i madh në mjeksi fal bioteknologjisë është arritur me prodhimin e hormoneve kuruese siç janë insulina dhe hormoni somatotropinës apo hormoni i rritjes. Këto dy hormone janë hormone të pazavendësueshme për organizmin e njeriut, të cilat kanë arritur të prodhohen fal metodave të ndryshme bioteknologjike. Kohë më parë, prodhimi i insulinës njerëzore bëhej duke modifikuar në mënyrë kimike sekuencat e aminoacideve të insulinës së derave, e cila është shumë e ngjashme me atë njerëzore. Mirë po, më vonë, shkencëtarët, duke aplikuar metodat të ndryshme bioteknologjike, kanë zbuluar mënyra tjera për prodhimin e insulinës. Në vazhdim e kemi një skenë të prodhimit të insulinës e cila mund të bëhet me anë të metodave bioteknologjike. Prodhimi i insulinës me anë të metodave bioteknologjike bëhet kështu. Fillimisht është izoluar bakteria, pasi që bakteriet e kanë ADN-n cirkulare i cili quhet plazmid. Është marë, është izoluar konkretisht plazmidi prej bakterias dhe pastaj me anë të enzimeve restrikcionale është larguar plazmidit i është larguar një piesë. Pastaj, pjesa e larguar e plazmidit është zavendësuar me një gen njerëzor i cili e prodhon insulinën. Dhe plazmidi i tillë i modifikuar është futur përsëri në organizmin e bakterisë. Bakteria ka vazhduar të shumëzohet dhe në këtë mënyrë me shumimin e bakterisë është prodhuar edhe hormoni insulin, i cili pastaj është izoluar prej bakterieve dhe është përdorur për trajtimin e diabetit. Teknika të njajta, si kurse të prodhimi i insulinës, zbatuhen edhe për prodhimin e somatotropinës apo hormonit të rritjes. Për ndryshe, somatotropina është një hormon të cilin e tajon hipofiza. Hipofiza është një gjendër me sekretim të mbrendshëm, e cila është e vendosur në pjesën e poshtme të trurit të ndërmjetë, e cila tajon shumë hormone, në mesin të cilave tajon edhe hormonin e rritjes. Pra, prodhimi i somatotropinës me anë të rrugëve bioteknologjike ka bërë të mundur shërimin e smundjes së nanizmit apo të njerëzve shkurtabiq. Sinteza e parë për prodhimin e këtij hormoni është realizuar në vitin 1977. Bioteknologjia ndihmon edhe në prodhimin e vakcinave, përndryshe vakcinat janë preparate që parandalojnë smundjet infektive. Prodhimi i vakcinave me rrugë bioteknologjike lindi nga nevoja për të shmangur disa rreziqe që i kanosnin njerëzit dhe kafshët kur përdoreshin vakcina të prodhuara nga mikrogjallësat, të cilat mund të shkaktonin edhe smundje. Te vakcina të cilat të prodhohen në mënyrë bioteknologjike, nuk është e nevojshme që vakcina të përmbaj shkaktarin e dobësuar të smundjes, por mjafton që ajo të përmbaj vetëm një përbërës të agentit patogen, i cili është i mjaftueshëm për të nxitur përgjigjen imune. Në mënyrë të tillë, prodhohen vakcina të shumta, në mesin e të cilave është edhe vakcina kundër hepatitit B apo kundër verdhëzës. Bioteknologjia në ndihmë të terapisë gjenetike. Hartimi i hartës gjenetike të njeriut në një farë kuptimi përfaqëson një fjalor, ku përshkruhen të gjitha karakteristikat kryesore të njeriut. Izolimi dhe njohja e gjeneve ka hapur rrugën drejt kurimit të disa anomalive gjenetike. Trajtimi i smundjeve të shkaktuara nga mungesa ose të qenet me defekt të një gjeni është quajtur terapi gjenetike. Për shembull, me anë të kësaj metode mund të bëhet zëvendësimi i gjenit me defekt ose i gjenit që mungon me një gjen të saktë. Dhe në këtë mënyrë mund të shmangemi çfaqjes së smundjeve të ndryshme gjenetike. Pra, me ndihmën e metodave bioteknologjike ka arritur të bëhet edhe korrigjimi i defekteve gjenetike. Dallojmë dy lloje të terapive, terapinë somatike, ku intervenimi kryhet në nivel të qelizave trupore, dhe terapinë gjenetike të riprodhimit, ku intervenimi kryhet në qelizat riprodhuese. Kur bëhet fjalë për terapinë somatike, atëherë intervenimin e kemi në qelizat trupore, për shembull ndërhyrja në qelizat e shtyllës kurrizore. Ndërsa te terapia gjenetike,
intervenimi bëhet në vezë dhe në spermatozoid që janë qeliza riproduese. Derisa terapia somatike nuk hap debate, sepse kemi të bëjmë vetëm intervenim në qeliza trupore, terapia gjenetike e riprodhimit është objekti një diskutimi më të gjërë se sa terapia somatike. Zbatimi i kësaj terapie është i lidhur edhe me probleme morale dhe etike. Sepse duke pasur si qëllim futjen e gjeneve që dëshirojmë në qelizat riprodhuese njerëzore, mund të ndërhyjet në tiparet e pasardhësve që do të lindin. Gjithashtu, duhet theksuar se prodhimet bioteknologjike kanë rëndësi të madhe në zgjidhjen e problemeve të rënda, si për shembull me rastin e hemoglobinës dhe të transfuzionit të gjakut. Në të gjithë botën paraqiten nevoja të mëdha për gjak, për shembull gjatë ndërhyrjeve kirurgjikale apo në kurimin e shumë smundjeve. Por është shqetësues fakti se së bashku me gjakun të smurët marrin edhe smundje tjera, si për shembull virusin e HIV-it apo hepatitin B. Për të parandaluar marrjen e infeksioneve të tilla, po eksperimentohen rrugë të ndryshme për të përfituar hemoglobinën njerëzore me metoda të teknologjisë gjenetike. Për këtë janë arritur rezultate shumë interesante, duke transplantuar gjenet njerëzore te deri, i cili ka hemoglobin shumë të ngjashme me atë të njeriut. Teknika të tilla janë akoma larg nga zbatimi efikas, mirë po është e mundur që brenda një hafati të shkurtër kohor, apo të themi brenda disa viteve, të shohim rezultatet e para praktike të këtyre eksperimenteve. Bioteknologjia në fushën e bujqësisë. Përveç në fusha tjera, bioteknologjia mund të zbatohet edhe në fushën e bujqësisë. Bimët janë një sektor i rëndësishëm për të realizuar transformime gjenetike, pothuaj se gjysma e prodhimeve bujqësore botërore shkatruhen nga smundjet ose nga barnat e këqija. Me përdorimin e bimëve transgjenike ose organizmave të modifikuar gjenetikisht, biologët premtojnë se problemet e mësipërme mund të zgjidhen. Për vite me radhë, inxhinierëve gjenetist u ka munguar një vektor i përshtatshëm për transportimin e gjeneve prej një qelize në qelizën tjetër bimore. Arritja e madhe ka qenë zbulimi i plazmidit T. Plazmidi T është një lloj plazmidi i cili shkakton tumoret e bimët. Quhet T plazmid, pra tumor induktues. Plazmidi T infekton me lehtësi bimët me gjethe të gjëra, si që janë domatja, duhani, soja e të tjera, duke u futur në qelizën e vetë bimës. Shkencëtarët larguan gjenin që shkakton tumorin nga plazmidi T dhe e mbushën atë boshllëk me një gjen tjetër. Në foto e kemi të paraqitur plazmidin T. Si që thamë më herët, plazmidi T është plazmid i cili shkakton tumore në mesin e bimëve, pra që edhe ka marrë emri në bazë të saj tumor indukues të i. Plazmidi T është zbuluar të bakteria Agrobacterium tuberfaciens, i cili e ka ADN-n në formë rrethore, pra është izoluar plazmidi prej bakterijës, pastaj me anë të enzimeve restrikcionale, është larguar pjesa e plazmidit që është përgjegjëse për shkaktimin e tumoreve të bimët, dhe boshllëku i mbetur është mbushur me anë të gjeneve të cilat dëshirojmë që t'i kemi të bima që zhvillohet. Dhe plazmidi kështu i modifikuar përsëri është kthyer në trupin e bakterijës dhe me anë të bakterijës pastaj është futur në trupin e bimës. Bima ka vazhduar të rritet në këtë mënyrë, edhe plazmidet kanë vazhduar të shumohen, si dhe i kanë dirigjuar që në bim të paraqiten veti të cilat ne i dëshirojmë dhe i kemi shkaktuar përmes modifikimeve gjenetike. Futja e gjeneve të huaja në qelizën bimore nuk është e thjeshtë, sepse ajo është rrethuar nga muri qelizor, i cili është i pakalueshëm për ADN-n. Për të bërë të mundur shkatërimin e murit qelizor, përdoren enzime specifike. ADN-ja mund të hyjë brenda qelizës, por nuk është e lehtë për të rindërtuar muri qelizor apo për të regjeneruar plotësisht bima.
rëndësia e bimëve transgjenike. Bimë transgjenike janë bimët e modifikuara gjenetikisht dhe rëndësia e tyre është jashtëzakonisht e madhe. Së pari përdoren për të përmirësuar cilësitë bujqësore dhe zbukuruese të bimëve. Pastaj përdoren për prodhimin e proteinave, si dhe mund të përdoren për qëllime studimore. Me anë të procedurave të ndryshme të inxhinieringut gjenetik, mund të prodhohen bimë transgjenike që kanë një rezistencë të madhe ndaj smundjeve dhe të tolerojnë më mirë herbicidet. Kështu për shembull, për të mbrojtur një bimë nga insekte të ndryshme, mjafton që në ADN-n e bimës të futen gjenet bakteriale, pra gjenet të cilat janë të marra nga ndonjë bakterie që është i aftë për shkatrimin e insekteve. Në këtë mënyrë, për shembull, misri është bërë rezistent ndaj armikut të tij kryesor, një lloj insekti që quhet Pyralidae, larva e të cilit e shkatron bimën e misrit. Me anë të inxhinieringut gjenetik bëhet edhe mbrojtja e pemëve dhe perimeve të ndryshme prej prishjes, kështu për shembull për të mos u dëmtuar gjatë transportit, për të furnizuar konsumatorët me ushqime të freskëta e të shëndetshme, janë formuar bimë që i rezistojnë transportit dhe arrin të jetojnë për një kohë më të gjatë. Për të parandaluar prishjen dhe mundësinë e humbjes së lëndëve ushqyese, në SBA ka dalë në treg një lloj domateje e modifikuar gjenetikisht e cila i reziston tharjes. Kështu që në ADN-n e domates transferohet një gjen i cili bllokon aktivitetin e hormoneve të pjekjes. Në këtë mënyrë, periudha e ruajtjes së domateve zgjatet dhe ato mund të arrijnë si të freskëta deri tek konsumatorët. Të njëjtat modifikime gjenetike mund të zbatohen edhe te brokulli, selinoja, karrota, pjepri e tjera. Gjithashtu te patatja është futur një gjen i përfituar nga një bakterie që është i aftë të rritë përqindjen e amidonit në patate, pra duke ullur kështu në të njëjtën kohë edhe përmbajtjen e ujit. Patatet e modifikuara gjenetikisht, pra të modifikuara në këtë mënyrë, përveç se ka një vlerë ushqyese më të lartë, ato marrin edhe më pak yndyrë gjatë përgatitjes. Më tej janë prodhuar edhe patate më të ëmbla, të të cilat përmbajtja e sheqerit ka qenë shumë më e lartë në krahasim me patatet e zakonshme. Pra me anë të modifikimit gjenetik, është arritur që të bëhet rritja e sasisë së amidonit në patate. Kështu edhe lule dielli është arritur që të modifikohet gjenetikisht dhe në këtë mënyrë prodhohet vaj më i shëndetshëm apo themi më i ushqyeshëm, sepse përmban një sasi më të vogël të yndyrnave të përbëra me acide yndyrore të ngopura. Një fushë veçantë e kërkimeve bioteknologjike është edhe mundësia e përfitimit të bimëve, të cilat janë të afta që të prodhojnë në mënyrë të pambarur lëndë të azotuara. Pra është fjala për përfitimin e bimëve vetë plehëruese. Këtu konkretisht bëhet fjalë për përfitimin e bimëve të afta për të fiksuar azotin, jo vetëm nga kriprat e tërheqme që i përmban toka, mirë po për fiksimin e azotit nga atmosfera. Si që dim, këtë aftësi të fiksimit të azotit nga atmosfera e kanë bakterjet e gjinisë rizobium, të cilat bashkjetojnë me rënjët e bimëve bishtajore. Me anë të kësaj bashkjetese simbiotike, bimët bishtajore sigurojnë vetë plehërimin azotik. Ne, deri në këtë pjesë, diskutuam se çka është bioteknologjia, ku gjen zbatim bioteknologjia, çka janë organizmat e modifikuar gjenetikisht, cilat janë përparësit, apo më mirë themi cilat janë dobit e organizmave të modifikuar gjenetikisht. Tash do të ndalemi dhe do të analizojmë pak përdorimin e bimëve transgjenike, apo themi përdorimin e ushqimeve të cilat përfitohen nga organizmat e modifikuar gjenetikisht. Sa janë të shëndetshme ato ushqime? Ne e dim se përdorimi i bimëve transgjenike në sektorin ushqimor ofron shumë përfitime. Mirë po, mbetet një problem shumë i debatueshëm midis përkrahësve dhe kundërshtarëve të bioteknologjisë. Përdorimi i bimëve transgjenike në fakt
ka ngritur probleme të tipit social, ekonomik dhe të sigurisë. Një nga kritikat është se transferimi i një geni midis organizmave që u përkasin llojeve të ndryshme nuk është i pranuar nga pikpamja etike. Dhe njeriu nuk ka asnjë të drejtë të modifikojë këta organizma në një mënyrë drastike. Nga anë tjetër, bioteknologët paraqesin faktin se edhe në natyrë bëhen transferime të tilla gjenesh, kështu që ata argumentojnë se njeriu e ka bërë kryqëzimin midis llojeve të ndryshme të bimëve duke krijuar kështu në mes tjerash edhe grurin, që ne kemi ngrënë që nga lashtësia. Një tjetër pasiguri sa i përket përdorimit të bimëve transgjenike është edhe futja e gjeneve për toksinat, që i bëjnë bimët më rezistente ndaj insekteve, dhe kështu që ato në mënyrë indirekte mund të dëmtojnë edhe organizma tjerë, si për shembull bletët. Edhe pse, deri më sot nuk ekzistojnë prova të një rreziku të tillë. Një shqetësim tjetër mjaft i madh është edhe pamundësia për të vërtetuar se ushqimet transgjenike që rrjedhin drejt për drejt ose tërforazi nga bimët e modifikuara gjenetikisht janë të rrezikshme për shëndetin e njeriut. Në fakt, nuk përjashtohet mundësia që ushqimet transgjenike të jenë burim alergjis ose përmbajnë toksina të rrezikshme për njeriut. Mirë po, për të parandaluar këto gjëra, janë marë regula rigoroze kontroli, si për shambull kontrolimi i ushqimit, para prodhimit në mas të gjërë, si dhe ushqimeve para se të hidhe në treg. Pra, mbetet ende debati hapur dhe i diskutueshëm në përmasa të gjëra se sa janë të shëndetshme produktet të cilat përfitohen nga organizmat transgjenik.